Tani Blair përmes një fjalimi 17 minutësh në zonën e tij elektorale në Sedgefield në veri perëndim të Anglisë ka anoncuar datën 27 qershor për të larguar nga detyra si kryeministër i Britanisë së Madhe. Actually, I've been very lucky and very blessed. And this country is a blessed nation. Zoti Blair planet e tij të largimit fillimisht ja bëri publik antarëve të kabinetit të tij gjatë parditës së sotme. Ai gjatë fjalimit u tha mbështesëve të tij në klubin laborist në Trimdon se 10 vjet për mua dhe për vendin janë mjaft, duke shtuar se do të largohet nga posti i kryeministrit më 27 qershor, ditën në të cilën ai do t'i dorëzojë mbretëreshës Elisabeta II dorëheqjen. Gjatë fjalimit ai ka bërë një përmbledhje zhvillimeve kryesore gjatë 10 viteve të qeverisë, duke përfshirë edhe vendimin për të ndërhyrë ushtarakisht në Kosovë. E ndërsa Tony Blair përmes fjalimit të tij në atë zonë elektorale ku 10 vjet më parë u zgjodh deputet anoncoi lajmin e largimit, për shumë britanik ky është një lajm i keq, ndërsa për disa të tjerë një lajm i vonuar. Qeverisja e tij 10 vjeçare ka qenë mbushur me një sër zhvillimesh, ku nga më të rëndësishmet veçohet vendosja e paqes në Irlandën e Veriut, rritja e ekonomisë dhe niveli i jetesës në vend, pa harruar momentin më delikat atë të përfshirjes së dërgimit të trupave ushtarake britanike në Irak. Pikërisht kjo përfshirje e cila më pas doli se ishte e pajustifikuar uli ndjeshëm popularitetin e Blairit si kryeministër tek britanikët. Tony Blair do të mbahet mend si ministri i jashtëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shprehet britaniku Melvin Javet. Ndërsa për Chris Rogers nga Very Wellsit, Blair është kryeministri më i mirë në historinë e Britanisë dhe një burr shteti me përmasa botërore. Megjithatë, në të tilla raste është historia ajo që e vlerësimin për burra shteti si Tony Blair, një mik i padiskutueshëm i shqiptarëve, që pritet të zëvendësohet nga ministri i financave Gordon Brown. Muhammed Veliu, Top Channel, London. Maj pa frik mund të quhet muaji i Tony Blairit, i konsideruar si një nga kryeministrat më reformator të Britanisë së Madhe. Kur ai erdhi në pushtet më 2 maj të vitit 97, kjo u solli gëzim britanikëve. Veçanërisht i rëndësishëm ishte momenti kur udhëheqësi i laboristëve hyri në Downing Street me një mision sa të qartë dhe të rëndësishëm, ta çonte Britaninë e Madhe përpara, të drejtuar 18 vjet nga konservatorët. 4 vjet më vonë, në qershor të vitit 2001, ai kishte me vete publikun kur laboristët fituan zgjedhjet. Në maj të vitit 2005, megjithse dashuria e britanikëve për të ishte zbehur, Blair i dha laboristëve fitoren e tretë. Prej kësaj dite ai hyri në histori si kryeministri i vetëm laborist që fitoi 3 zgjedhje radhazi. Analisti i gazetës The Times, Peter Riddle, është i mendimit se Blair rikrijoi laborizmin e ri, një formulë që e ndryshoi partinë. Por çfarë lë pas Blairi? Cila është trashëgimia e tij? Shumë britanikë kanë humbur besimin tek ai. Do ta kujtojnë si një reformist radikal, një luftnxitës, mjeshtoror në ndërimin e lëkurës. Por qeveria e tij dha Britanisë një qëndrueshmëri ekonomike. Ai çeli më shumë vende pune, shtoi investimet në arsim dhe shëndetësi, si dhe firmosi paqen me Irlandën e Veriut. Po dështimi më i madh, padyshim lufta në Irak. Vendimi për ta mbështetur Bushin i kushtoi shumë popularitetit të tij. Aso kohë aspiratat e Blairit dhe perceptimet e britanikëve ecnin në kaje të ndryshme. Momenti që shënoi atë që vetë Blairi e quajti intervencionizëm humanitar, dato në vitin 1999 në luftën e Kosovës. Ndërsa kosovarët kalonin momentin më të vështirë kur u dëbuan me forcë nga shtëpitë e tyre, ishte pikërisht kryeministri britanik që foli kundër serbëve. Ai mbërriti në Elbasan në maj të 99-s në kampin ku gjetën stre kosovarët i veshur me një bluzë të kuqe. We fought in this conflict for a cause. That cause was justice. Në vendet e NATO-s u bashkuam në këtë mision që të sigurohemi se i sillim drejtësi dhe shpresë këtyre njerëzve, tha ai. Ata janë kauza jon, nuk mund dhe nuk do t'i lëm në balt. Ish presidenti finlandez Martti Ahtisaari, aktualisht kryenegociatori për statusin e Kosovës, vlerësoi në mënyrë të veçantë rolin dhe përfshirjen e Blairit. Ai ishte shumë i vendosur dhe mendoi se kjo ishte shumë e rëndësishme, tregon Ahtisaari. Ne patëm mbështetjen e tij në momentin kur gjërat po na dilnin jashtë kontrollit. 7 nga 10 britanik janë të mendimit se Tony Blair do të kujtohet vetëm për luftën në Irak, ku humbën jetën 148 ushtar. Britanikët e kanë kundërshtuar luftën, kujtojmë marshimin gjigant në Londër në mars të vitit 2003, ku morën pjesë 750.000 persona në kundërshtim të ndërhyrjes ushtarake në Irak. Por pavarësisht ndikimit të Irakut, ka edhe lajme të mira për Blairin. The Independent shkruan se 61% e britanikëve
mendojnë se ai ka qenë një kryeminist i mirë për Britaninë e Madhe.